A gravoj, do me thënë, si mund t'i themi, u rëndua gjendja kur filluan dhe pyetjet, dhe kishte ministri, ish ministri Bum, që i bëzhvilloj disa pyetje, në atë kohë ish ministri i dhe kryetari komisionit Gens Polo, ndëryri duke i thënë se pyetja dhe përgjigjet e tia nuk ishin korekte, do me thënë, nuk ishin ato që priteshin. Ministri pastaj dhe kryetari i komisionit filluan një debat të ndoshta të panevojshëm për të momentet në cilat kalon edhe Shqipëria. Ministri i tha që kë, për çështje ai tha që nuk janë përgjigje këto sepse janë çështje të nuk që ishme një përgjigje e tillë dhe ai tha nuk më të më thuash mua një gjë të tillë për çështjet moralit, politik, ishte kuptimi, përmendimin tim në këtë gjë dhe aty filloi pastaj kryetari i komisionit i tha kjo është një përgjigje prej rrugaçi nuk të lejoj dhe agravoi dhe në një mënyrë të tillë të cila është panevojshme përmendimin tim në vitin 2017 që të kishim një drejtim të tillë të komisionit dhe sidomos kaq të rëndësishëm të integrimit evropian të Shqipërisë. Nuk flitet për diçka tjetër, po flitet për atë që Shqipëria prej vitesh, po mundohet që të marr atë që e kemi thënë qysh në vitin 91 e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Pra, unë do t'jem bashkë me nën kryetarin Bled Çuçi, do t'i dërgojmë një letër kuvendit të shik të rishikoj situatën e krijuar tashmë në Komisionin e Integrimit, një ku u detyrua ministrit të largohet për të larguar nga komisioni, nga dëgjesa që ishte dhe në mënyrë të papranueshme të zhvillimit të këtij Çfarë do të komisioni. bëni në letër? Në këtë ne do ta mendojmë si këtu, po do t'i kërkojmë komisionit, kuvendit që të rishikoj strukturimin e Komisionit të Integrimit Evropian.